أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Falendrojmë dhe lavdrojmë Allahun e lartësuar, ashtu si që meriton ai Gjalla Gjalaluhu. Selamet ja dërgojmë Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve tij dhe gjithë besimtarëve të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij. Vazhdojmë edhe sot me lejen e Allahut të lartësuar të shpjegojmë nga mbështetja në Allahun e lartësuar që në ligjëratën e kaluar kemi shpjeguar rreth llojeve të mbështetjes në Allahun dhe frytet të cilat edhe sot me lejen e Zotit do i cekim frytet, benefitet që i ka muslimani kur i mbështetet Zotit ashtu siç duhet. Dhe në dersën e kaluar i përmendëm 5 benefite që robi i fiton kur i mbështetet Zotit Gjelle Gjelaluhu. E para thamë që është robi i ruhet nga haramat, sepse e din që ato që ja ka caktuar Zoti nuk largohet pikë kësaj dynjaje pa e marr, e bën pastaj që qetësohet. E dyta, zemra e tij është e qetë kur i mbështetet Zotit njeriu, qetësohet zemra e tij dhe qetësohet shpirti i tij. E treta, e mbron Allahu Gjalla wa Ala robin e tij nga sherrët e ndryshme kur robi i mbështetet Allahut të lartësuar. Gjithashtu, e katërta, e bën që të jetë i fuqishëm, në trupin e tij dhe nuk i frisohet askujt përveç Allahut Gjalla sha'nuhu wa taqaddasat isma'u. Dërsa sot do vazhdojmë me lejen e Allahut të shpjegojmë edhe nimëri tjera, dobi të cilat neve si muslimani përfitojmë në qoftë se i mbështetemi Allahut ashtu siç duhet. Çështja tjetër më radhë të dashur vëllezër është se Allahu i lartësuar e bën që dashuria e Zotit për robën të shtohet. Kur ne i mbështetemi Allahut, Allahu na don neve. Allahu na don neve dhe kjo është teje të rëndësishme, sepse Allah Azza wa Jall thotë: "Fa in azamta fatawakkal 'ala Allahi inna Allaha yuhibbul mutawakkilin." I thot Muhamedit sallallahu alaihi wasallam: "O Muhammed, kur të vendosësh për një çështje, mbështet ju Allahut, sepse Allahu i don ata që i mbështeten atij." Ulema e Islamit thonë, disa prej njerëzve të mëdhenj të ulemave të Islamit edhe disa njerëz të urtë, thotë nuk është çështja teja e don Zotin, sepse shumë njerëz pretendojnë që e don Zotin. Po çështja kryesore është a don Zoti ty? A don Zoti ty? Kjo është më e rëndësishmja. Shumë njerëz në dynjë thotë po unë e du Zotin, por kur ta kshyrsh ai s'ka Zot hiç. Ai beson diçka tjetër, jo Allahun e lartësuar. Edhe mendon që po e kryen misionin e tij me këtë çështje. Unë e du Zotin. Jo. Çështja nuk është se ti e don Zotin, po a don Zoti ty? E mbështetja në Allahun e lartësuar e sjell që Allahu më na dosh neve. E ku na don Allahu neve, kjo është kryesorja. Kur Allahu e don robën e tij, nuk e dënon. Për këtë ka në hadith për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: "Idha ahabba Allahu al-'abda", kur Allahu e don robën e tij, nade Jibril, e thret Jibrilin alayhis salam. Jibrailin alayhis salam e thret. Dhe i thot: "Inna Allaha yuhibbu fulanan." Dhe i thot: "O Jibril, unë Allahu Jalla wa Ala e don filanin." Me emrin e përmend, filan, birën e filan. Fa ahbibhu, duja edhe ti. Edhe Jibrili e don. Fa yunadi Jibrilu fi ahli as-sama. Jibril alayhis salam thret një zot lart që më ndëgju krejt qiejt. "Inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu." Edhe ju thret dhe ju thot Allahu e don filanin, duni edhe ju. Krejt banorët e qiejve që janë prej melajkeve e dojnë atë njeri. Pastaj thumma fa yuhibbuhu ahlu as-sama thumma yud'u lahu al-qabulu fil ard. Pastaj dashuria e këtij njeriu për këtë njeri zbret në tokë, në zemrat e njerëzve. Dashuria për këtë njeri që Allahu e don zbret në zemrat e njerëzve në tokë. Njerëzit e dojnë, njerëzit e respektojnë, njerëzit kanë qef me nejt me to, kanë qef me ndëgju fjalët e tij. Ky është ai njeriu që e don Allahu Gjalla Xhelal. Pra kur e don Zoti dikën, e don Jibraili, e don melajket e qiejve, pastaj dashuria e tij zbret në tokë dhe Allahu Gjalla wa Ala ja mundson që të jetë i pranuar tek njerëzit më të mirë, tek njerëzit më të mirë. Nuk do të thotë që është i pranuar për tek qetë, se shejtani se don ata.
Dhe shejtani njeri nuk e don ato, po e dojnë njerëzit e mençur, njerëzit e dijes, njerëzit që kanë iman, njerëzit që ja dojnë të mirën, njerëzimit e dojnë këtë lloj njeri që Allahu xhalla wa ala po e doj ka. Tjetra të dashur vëllezër, prej fryteve që robi i merr në këtë dynjë kur i mbështetet Allahut azza wa jall është se Allahu ja mundson dhe ja mbjell sabrin në zemër. Ja mbjell sabrin në zemër. Bile ulema e Islamit thonë, mbështetja në Allahut është mrena sabrit. Mrena sabrit është mbështetja në Zotin. Sepse s'ka mundësi që njeriu me bë sabër edhe durim pa ju mbështet Zotit. S'ka mundësi. Sabri edhe mbështetja në Allahut janë thujse një, është brenda sabrit mbështetja në Zotit. E ke po ata që kanë telashe dhe kanë fatkeqësi dhe kanë vdekje dhe kanë gjëra të cilat lypin sabër dhe durim, qoftë durimin ndaj kryeve të ibadeteve, qoftë durimin ndaj dalimin nga ndalesat, qoftë durimin në fatkeqësi, këta kanë sabrin më të madh për arsye se i mbështeten Allahut azza wa jall. Për këtë Allahu xhalla wa ala thot walladhina hajaru fillahi min ba'di ma zulimu lanubawwi'annahum fid dunya hasana wala ajru al-akhirati akbar law kanu ya'lamun alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Allahu xhalla wa ala flet në këtë ajet për muhaxhirët, të cilët i kanë lënë shtëpiat e tyre në Mekë dhe janë shkuar në Medinë thatë. Kurrë s'kan pas me veti. Teshat e trupit i kanë pas vetë, sikurse ne që jemi dal, kush ka dal prej shtëpiave gjatë luftës. Vetëm me teshat e trupit të dal. E çka thot Zoti për ta? Ata të cilët bën hijret pasi që ju është bë atyre zullum, do t'ju dham sevape në dynja shumë, thot Allahu. Ndërsa wal ajrul akhiratu akbar, e sevapi më i madh për ta është në ahiret, ditën e gjykimit, sikur ta dinin. Alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Cilët të zot? Ata të cilët bënën sabër shumë, edhe ju mbështeten Allahu. Pra Allahu ja mundsoi ka me bë sabër, me lën vatanin, me lën shtëpinë, me lën të gjitha, edhe me u largu, me shku me një vend që se nje fare hiç. Edhe bën sabër për hir të Zotit, dhe i mbështetesh Allahut, Allahu xhalla wa ala ta shkruan sevap. Sa do që ti rrin në atë vend, Allahu ta shkruan sevap. Edhe sevapin më të madh ta jep ditën e gjykimit, sepse Allahu xhalla wa ala po na thotë që këtyre njerëzve ju jep sabër dhe durim. Tjetra dashur vëllezër fitore, sjell fitore Zoti për robën nëse ne i mbështetemi Allahut. Kur ne i mbështetemi Allahut ashtu siç duhet, Allahu e sjell fitoren tek robën në gjitha sferat e jetës së tij. Allahu xhalla wa ala thot in yansurukumullahu fala ghaliba lakum. Kur Allahu ju ndihmon juve, s'ka kush që mund me ju mposht. S'ka kush që mundet me të mposht kur Allahun e ki me vetë. Kur Allahun e ki ka ana jote. Pastaj thot wa in yakhdhulkum faman dha alladhi yansurukum min ba'di. E kur Allahu xhalla wa ala nuk ju ndihmon dhe ju poshtron, Allahu xhalla wa ala thot faman dha alladhi yansurukum. Kush ka mundësi me ju ndihmu min ba'dihi pasi që Zoti si. Kush ka? S'ka kush mundësi hiç. Për këtë thot wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun almu'minun. Pastaj thot Allahu mbështet juni o ju besimtar. Allahu mbështet juni o ju besimtar. Pra Zoti xhalla wa ala ta sjell fitoren në të gjitha sferat e jetës, në qoftë se ti mbështetes Allahut ashtu siç duhet dhe i merr shkaqet në jetë. I merr shkaqet dhe i mbështetesh Zotit. Allah ka më të dhënë fitoren në gjitha sferat e jetës. Që do som punë, qoftë në shkollë, qoftë në fe, qoftë në çka do të qoftë ajo, Zoti ka më dhënë sukses. Qoftë ti mbështetesh atij, Allahu nuk ta humb mundin, vetëm duhet më marr shkaqet dhe më mbështet Zotit xhalla xhalaluhu. Benefiti tjetër me radhë, nëse ne i mbështetemi Allahut ashtu siç duhet, është që e bën që robi të jetë i vendosur. Ai që i mbështetet Zotit, është i vendosur në rrugtimin e tij. S'ka kush që e lohat. Kur dikush i mbështetet Allahut ashtu siç duhet, është i vendosur në vendimet e tij. Nuk është i lohatshëm pastaj. Nuk është labil, ka shkon me rrungjyrën. Jo. Ai që është besimtar i vërtet, i mbështetet Allahut, ai ka mi qëndru parimeve të veta. Ka me qenë i vendosur dhe e din që s'ka kush që mundet me i bë dëm.
Për këtë Allahu xhalla wa ala çka thot për këtë kategori njerëzve? Kul la yusibana illa ma kataba Allahu lana. Thuaj o Muhammed aty. Nuk na godet asgjë veç ato që e ka caktuar Ilumi Allah. Asgjë tjetër. Huwa maulana. Ai është mbrojtësi jon, ai është Zoti jon. Ai që na mbron dhe na mbështet. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Edhe Allahu ti mbështetën besimtarët. Pra Allahu xhalla wa ala bën që robi të jetë i vendosur kur i merr vendimet e tij të mira, nuk ka kush që mundet me e kthy mbrapa. Se imani, besimi që ka në zemër, mbështetja që ka në Zotin e bën që të jetë i tillë, Njeriu që s'ka mbështetje në Zotin, nuk ka iman pastaj sa duhet, nuk ka besim sa duhet. Ai është labil. Ai është si kameleoni, ka çka në rrëngjyrë. Nuk ka parime mbi të cilat hec. Nuk ka parime. Kush deli pari në rrugë ja ndron vendosmërinë. Kështu nuk është musliman. Kështu nuk është besimtari. Sepse mbështetja në Allahun e bën që robi të jetë i vendosur mbi parime të shëndosha dhe të vazhdon rrugtimin e tij dhe thotë që s'ka kush që mundet më na vë dëm veç ato që e ka caktuar Zoti. Edhe u kry fon. Kjo lyp mund, lyp iman, lyp besim. Lyp besim, lyp iman. Tjetër dashur vëllezër që është shumë e rëndësishme. Kur ne i mbështetemi Allahut, është që Allahu e ruan robin nga shejtani. E ruan nga shejtani alayhi la'natullah, mallkimi Allah qoftë. Allahu xhalla wa ala thot: "Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim." Do të kur të lexosh Kur'an, ta lexosh librin e Zotit, fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Kërkon mbrojtje nga shejtani i mallkuar. Innahu laysa lahu sultanun 'ala alladhina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Sepse shejtani nuk ka pushtet mbi ata që e besojnë Allahun edhe i mbështeten Allahut azza. Nuk ka pushtet mbi ta. Shejtani nuk ka pushtet mbi besimtarin e vërtet, edhe mbi ato që i mbështetet Allahut. Shanca s'ka me i bë dëm. Hiç. Sepse Zoti thot: "Innama sultanuhu 'ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun." Ai ka pushtet mbi kan, mbi ata njerëz që e pasojnë shejtanin, e ndjekin shejtanin. E ndjekin. Dhe adhurojnë zotat kot, i bojnë shoq Zotin në adhurim. Mbi këta ka pushtet shejtani. Ka t'ju fryn ai ata shkojnë. Ka pushtet mbi ta. Ka t'ju fryn shejtani shkojnë. Ja ka hek kërpeshin aty në krejt. Ndërsa nuk ka pushtet mbi besimtarin e vërtet dhe mbi ato që i mbështetet Allah. S'ka pushtet. Për këtë ka në hadith e dashur vëllezër, mësoni këtë dua. Mësoni këtë dua se ju vjen. Ka në hadith prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që robi kur del prej shtëpisë së tij, edhe thot: "Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah", tanaha anhu shaytan. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kush del prej shtëpisë së vet, edhe thot: "Bismillah, me emrin e Allahut dola. Tawakkaltu ala Allah", ju mbështeta Allah. "Wala hawla wala quwwata illa billah", edhe s'ka ndryshim dhe forcë vetëm me lejen e Allahut. I thret një zot dhe i thot këtij robi: "Hudita wa kufita wa waqit." I thrasin me lagje dhe i thonë: "Je i udhëzuar më njeri." Çaj që thot këtë dua, je i udhëzuar. Je i mjaftuar për sot. Edhe je i mbrojtur. 3 benefite me njerë. Ai që del prej shtëpisë duke thonë bismillah, tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. A është të vështirë më mësu? Sa është? Shqip, bismillah me emrin e Allah. Ju mbështet Allah. S'ka forcë dhe fuqi vetëm me lejen e Allah. Këtë do me thonë kur dash prej shtëpisë. Me lajket thonë, je i udhëzuar. Je i mjaftuar, je i mbrojtur prej Allahut, prej shejtanit mallkuar. Edhe shejtanat kur bojnë llaf me zveti pastaj, kur e shohin që njëri rrugës të hec, çka i thonë njëri tjetrit? Shejtani ka në hadith i thotë njëri tjetrit: "Kayfa laka bi rajulin qad hudiya wa kufiya wa uqiya." Si ki mundësi ti mi bën njeriu i cili i është udhëzuar, është i mjaftuar prej Zotit, është i mbrojtur prej Zotit. Shejtani me shejtanin vjen llaf. S'ka mundësi me të bëj. Nuk ka mundësi. Ka në hadith gjithashtu që
kur e thuti këtë dua, me kanë të ardhur njëtën rrugë e thënë udhë. E thënë rrugën, e ndryshon rrugën. Prandaj shkon në mbështetja në Allahun, si e mbron robin nga shejtani mallkoha. Edhe prej shtëpisë kur dalsh, me thonë këtë dua, Allahu xhalla wa ala ka më trujt, ka më u largu shejtani prej teje. Mësoni këtë dua dashur vëllezër. Mësoni. Këtë dua e keni mburojt muslimanit, e keni mburojën e muslimanit, edhe si fletush, kjo mburoja e muslimanit këtu. Edhe e keni në internet, telefon, veç e downloadoja, mburoja e muslimanit. Edhe lypet duan kur të hysh në shtëpi, kur dash prej shtëpisë, sepse këto domethënë mbrojnë robën. Të janë buroja, kjo arma e muslimanit kundër shejtanit mallkum. Këtë dua 2 minuta nuk i han me mësu robi. Po na nuk e mësojna, na nuk nalmi me mësue gjërat të cilat janë të dobishme. Me na vet dikush për lloj-lloj politikani, lloj-lloj analisti, lloj-lloj futbolleri, këtë i dim, lloj-lloj dreshnie, mund e din. Një dua që të bën dobi dhe trun Zoti xhalla wa ala, që tu shejtani s'ten më mësu se ai ka punë këto. Për to ti këtë futbollera mësoj, se s'ka dobi, aja pep ta prej nudhën. Ama që dua s'ten më mësu. Sepse ai tani nuk mundet më pas punë me ty. Andaj shikoni çfarë benefite ka dashur vëllezër kur muslimani i mbështetet Allahut. Benefiti tjetër është se ja largon njeriu magjin edhe msyshin. Ja largon njeriu magjin edhe msyshin që ka pas me e godit kur muslimani i mbështetet Allahut ashtu siç duhet. Allahu xhalla wa ala na tregon rastin e Jakubit alayhis salam. Jakubi alayhis salam i ka pas dhe djem. Edhe kur i nis për Egjipt me gjet Jusufin alayhis salam, djalin e tij, ju thot bivet vet. Ka thonë, ja bunije, la tadkhulu min babin wahidin, udkhulu min abwabin mutafarriqa. Ka thonë, o fëmijët e mi, mos shini krejt për një dere, se shumë non vet, non vllazni, thot më po dikush i më mësysh. Mos shini krejt për një dere, po hyni në për dyrë ndryshme, mos t'ju shohin hallku që jeni krejt vllazni, se mund më mësysh. Pastaj thot, inal hukmu illa lillah. Edhe dine që çështja krejt i takon Allahut. Alayhi tawakkalt, ati ju mbështetën për juve, wa alayhi falyatawakkalul mutawakkilun. Edhe ati ti mbështeten ata që i mbështeten Zotit. Mbështetësit e Zotit vetëm ati ti mbështeten. Sepse kur ti mbështetesh atij, Allahu trun nga seri, nga magjia, trun nga msyshi. Trun nga msyshi. Sepse ka njerëz që i kanë sytë presht, me po Allah rrezosh pe kalit çatu. Me po me kert mirë të vozit, edhe sot bismillah Allah mund me bën ndeshje njëri. Mund me bën ndeshje, sepse ka sytë e prisht. Nuk din çka është me thon mashallah, tabarakallah. Nuk din kur ta shën një gjë që e magjips, me thon bismillah, Allah i qof bereqet, shqyr që e ka bë. Me u gëzu. E ti kur e thu ki dua, kur delsh prej shtëpisë, i mbështetesh Allahut. Allahu ka me trujt mallin, ka me trujt pasurinë, ka me trujt nga msyshi, ka me trujt nga seri, nga magjia. Gjitha këto benefite ne i kem nga mbështetja në Allah. Kem nga mbështetja në Allahun xhalla xjalaluhu wa taqaddasat asma'u. Gjithashtu dashur vëllezër, mbështetja në Allahun e sel rrezikun. O me yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Ai që mbështetet Allahut, Allahu i mjafton atij. I mjafton për dynjan e tij dhe për ahiretin e tij. Ja lehtëson çështjen e rrezikut, ja lehtëson çështjen e rrezikut. Robi, kur robi i mbështetet te Zoti, i mbështetet Allahut dhe i merr shkaqet në jetë. Del edhe e kërkon rrezikun. Dhe i mbështetet Allahut, Allahu xhalla wa ala ka më apru rrezikun sikur se zogut i cili del në mëngjes barkun thot, po i mbështetet Zotit i shkreti, edhe kthehet barkun plot në mbrëmje. Kthehet barkun plot në mbrëmje sepse Zoti xhalla wa ala e ushqen. Çështja tjetër me radhë të dashur vëllezër se robit ja largon mendje mallësinë vetë dhe të pëlqimin. Muslimani që i mbështetet Allahut, s'ka mundësi me çan mendje madh. Nuk ka mundësi me i kshy njerëzit për i tretit katë. Edhe ky veç ky është më i lartë, i tjerë janë këtë poshtë. Ja. Njeri që është musliman i duhen, i mbështetet Allahut ashtu siç duhet. Nuk ka mundësi të jetë mendje madh, edhe nuk ka mundësi që t'i pëlqej vetja, me hy vetja në hoj. Sepse kur ne e lusmi Allahun xhalla wa ala, iyyaka na'budu, ty të adhurojmë Zot, largohet nga vetja e tij syfatësia,
vetë knatësia, largohet nga vetja njeriu. Kur thu ty në alhamdulillah që e lexon, iyyaka na'budu, o Zot vetëm ty të adhuroj. Largohet syfatësia, largohet vetë pëlqimi, sepse din që edhe unë edhe ti jem krijesa dobta të Zotit. Me dash Zotit bankare, një bubrec, ta çon edhe bankare. E din që je i dopt. S'ka mundësi që të jesh pastaj me syfatësi me mendje madhësi. Iyyaka na'budu, e largon syfatësinë dhe vetë pëlqimin. Wa iyyaka nasta'in, dhe vetëm ty ti kena mbështet, o Zot, dhe vetëm prej te ndihmë dhe falë kërkojmë, e largon mendje madhësinë. E largon mendje madhësinë e robit. S'ka mundësi robit jetë pastaj mendje madh, është mutawadi', është njeri modest. Është njeri modest, hec me kam tokë, sepse e din qëllimin e krijimit. Gjithashtu dashur vëllezër, çështja tjetër që është shumë e rëndësishme gjithashtu prej benefiteve që robi i ka kur i mbështetet Zotit, ja largon smundjet e zemrës dhe besytninjat. Ja largon smundjet e zemrës. Smundjet e zemrës jo në aspektin mjekësor, në aspektin shpirtëror. Smundje e zemrës është vezveset, besytninjat. Ja largon. Ai që i mbështetet Allahut çush duhet, ai s'ka besytnia, ai nuk beson këto besytnia të plakave mazdarke. Nuk beson këto. Mos uloj të martën, mos i prej thojt, mos shka, mos del aty, mos del kan, po kënon për mi qeremide diçka, ka kalu një macë e zezë, po të kalon në ndesh luan, ndesh macë e zezë, ndesh kerrizi, ai s'mund me të bëtë dëm ty në që se ka shkru Allah që në. Harrohet, kjo është besytni, është shirk, është e keqe, është bindje e keqe, është bindje politeiste, paganiste, s'ka të bëj me islam kur gjo. Musuloja dit, musuloj këtë dit, kjo është do më thonë, ose në gjysë natës, ose në dikur të të mëla njerë, janë gjysë natës, janë para dite, janë mas dite, dikur. Këto janë besytnia. Friksohet njeri për i gjanave, një sorë me i kalu friksohet, pse s'ka mbështetje në Allahun. Me i knu një sorë për mi shmi ku po këna paj, du të me knu vlaja, sorë, du të më nalë dikon, janë kulmtanin, janë temin, janë më një bander dikon ajo, qatë pune ka ajo. E kur i mbështetesh Allahut Gjelle wa Ala, e din që Allah është kriju si gjithësis, e din që Allah është ai i cili të jep dobin, me dashtë Allah të jep dobi, mos me dashtë Zotës të jep dobi, bëndëm, kur ti mbështetesh Allahut ashtu si duhet, këto senej nuk lejnë të ti absolut. Ti nuk friksohesh me këtyre sene. I friksohesh vetëm Allahut Gjelle wa Ala. E kur ti e ki mbështetjen e fortë, largohen bindjet e këqija prej zemrës, largohen vezveset, largohen gjërat të cilat i bëjnë dëm njeriu. E sheh njëri bilder është një mos e zezë ai tranohet. Po jo. Do të nuk shkon fuqia e trupit veç me kon i madh. Fuqia kryesore në zemër. Iman, besim në zemër. Kur ka robi me koni i vogël, si Abdullah ibn Mes'udi, i cili shoki Resulullah, i cili ka qenë i holl ka qenë, ka hyp me një pemë, me mrin një pemë, kanë kesh shok të tjerë sa kamën e holl e ka pas. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë ju po keshni me kamën e Abdullah ibn Mes'udit. Ama te Allahu Gjelle Gjelalu, që kjo kama e tina, po shon sa kodra Uhudit. Te Allahu, aq është e rëndë, se ka iman ky njeri, po shpeshon sa kodra e Uhudit, 8 kilometra është e gatë, kodra Uhudit. Qa që është e rëndë? Pse? Se çështja peshohet me zemër, jo me trup, jo me 100 kila, mo një macë e zezë e tranën. Së është ai? Më thonë ai është. Ai kur gja është zhguft mrena, krejt është, shkum, nuk vlenaj, nuk shkote para me kësi njerëz. Me njerëz që kanë besim, me këta njerëz shkon të para, edhe vendi, edhe feja, edhe krejt. Për arsye se këta i mbështeten Allahu Gjelle Gjelaluhu, wa taqaddaset ismau, dhe e fundi dashur vëllezër është që bëhet shkak për me fut në xhenetet e Zotit. Bëhet shkak mbështetja në Allahun e bën që të futet në xhenet. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar për 70.000 prej umetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që futen në xhenet pa llogari, pa dhon llogari fare hiç nuk pritin ditën e gjykimit. Si të ringjallë me ditën e gjykimit dhe anisën shkojnë në xhenet. Shkojnë në xhenet ata hiç spritin as ditë gjykimi as. E këta janë të cilët la yastarqun, kur s'kan kërkuar ndihmë për jo xhallarëve mbi u fry, se jam skeç diçka, ja, e kam shtet Allahut ai. As nuk kam pas besfitnia në veten e tyre, kur hiç.
As nuk ju mjeku më herët me flakë, kanë pas një lloj mjekimi. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Vetëm Allahut ju kam mbështet. Ta njerëz futën xhenet pa dhon llogari, pa dhon llogari, pa bë llogari dhe hesab. Andaj lusmi Allahun xhalla wa ala që të jemë prej tyre dhe na bëj prej atyre besimtarëve që i mbështetemi Allahut xhalla wa ala ashtu siç duhet, sepse mbështetja në Allah është vepër e zemrës, është vepër e zemrës e cila e bën që robi pastaj të jetë prej robërve që Allahu e don, duke lutur Allah që të jetë prej tyre. Wallahu ta'ala alam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.